A e dini se? Për shekuj me radhë, Irlanda ishte gjithmonë një nga vendet më të varfra në Evropë. Por më pas diçka ndodhi dhe ekonomia irlandeze shpërtheu. Dhe sot Irlanda është një nga vendet më të pasura në botë, më e pasur se vende si Zvicra, Katari apo Kuvajti. Nga të gjitha llogaritë, Irlanda po bën mrekulli, vetëm se jo të gjithë në Irlandë duket se janë dakord. Në fakt, 70 të rinjve po mendojnë të largohen nga vendi dhe kryesisht për shkak të situatës ekonomike. Por si është e mundur kjo? Pse qytetarët e një prej vendeve më të pasura duhet të jenë kaq të pakënaqur me ekonominë? E po, jo gjithçka në lidhje me suksesin ekonomik të Irlandës është ashtu siç duket. Kjo është ana e erët e mrekullisë ekonomike të Irlandës.